E që doashur, për vazhdojnë të qëndroni me hashtag Gjesin, tani është momenti për intervjisë report, kam një asinë sot në studio, kam një aktore, regjisore dhe balerin Tringa Shuala, e cila së punë me ka edhe një sukses tjetër për cilën do ndalim i gjatë intervjisës për gjitha detajet. Mirë më nxesi, Tringa. Mirë më nxesi, Vjosa. Knaci që të kemi sot studio. Knaci edhe imja. Aq më shumë për gjitha ato që farë do flasim në vazhdem. Po fillimisht ishim dalë tek më nxeset tua, ti edhe me shumë energji, shumë disponim, edhe shumë e busqeshur i ki, zakonisht të tila më nxeset. Më karakterizon energjia e mi, gjithmonë qohem me sfida të reja, me projekte të reja, edhe e marë energjinë që nga mëngjesi. Mendoj që mëngjesi është koha më e mirë për të fillu ditën edhe ta fillosh mbar ashtu. Pa dyshim. Si filloi rrugtimi jot, me qenë se ke një shkollë baletit, po ashtu ka tash disa vitet që mirësh me aktrin, po një jetën ku je edhe regjisore, ke përfunduar shkollimin në këtë drejtim. A si filloi rrugtimi jot? Rrugtimi, me thënë të drejtën, ka fillu shumë i çuditshëm. Unë kam qenë në gjimnaz, aspiroja të bëhesha doktoresh, edhe shumë e çuditshme nga një doktore e ardhshme në një regjizore, aktore dhe balerin. Por ka qenë absolutisht diçka shumë e bukur, rrugtim i vështirë, me shumë pasion dhe me shumë dashuri është bërë e gjithë puna. Por nuk doja sugjeroja të rinjve. Nuk e di pse është. Të hapësh në shumë drejtime apo se? Arti është i vështirë, sidomos në Kosovë të bësh art është mjaftueshëm e vështirë. Po në anën tjetër ti ke studiu për artin në Tiranë, artet skenike, domethënë kam përfshirë gjitha koreografi, regji dhe aktrim. Kam punuar në televizion si aktore në 2 sezone tek spektakli Kosherja me regjizorin më të mirë shqiptar Altin Basha. Pastaj aty u hapën të gjitha rrugët e kinematografisë turke e kështu me radhë. Po, ishte i shpejt ky rrugëtim i yti? Realisht më të them që ishte shumë i shpejt, asgjë nuk e kam besuar se si kanë ndodhur atë shpejt ato gjërat, por e kam shijuar pa fund. Domethënë sepse ka qenë diçka një rrugëtim me shumë sfida, edhe kur janë kur ka sfida në mes, pastaj suksesin e shijon akoma më shumë. Po, Tringa, ti je shumë e re në moshë edhe gjithë këtë rrugëtim, nëse njoftosh fillimisht, duket që ka shumë bagazh ke pas vetës në këtë moshë, ka që thashme, saj që është interesante kjo. Falendroj shumë për, sepse është një kompliment realisht. Ja, në syshe. Skuadar. Nuk e di, është jeta ime është komplet punë, nuk e mendoj diçka tjetër, momentalisht. Do me të ndua që të fokusohem njerë të karjera, pas taj punë të tjera i kam lëmë pak shu anash. Po është të fështir me kriju një karakter të tilë, me qenë se kërë jemi në moshë më të heshme, ndoshta më shumë shikojmë ka pjesë arktimet, oke, jemi tri, kemi komin, po... Në fakt i bëjt të dyja, do me të ndu ke punu edhe arktohem shumë, sepse kam shkollën në PEI, Dance with Tringa. Kemi qenë gjithashtu edhe për festën e Bajramit këtu, edhe e shijoj pa fund, do me thënë punën duke punuar edhe arktohem shumë sepse marat e energjin e fëmive, edhe është e pa diskutueshme, do me thënë gjithë shka është në... është mardhënjë, do me thënë më shumë marë si sa japë. Në mesin shumë punëve që ke pas, e kemi edhe këtë loj bashkëpunimit që ke pas me televizionin 7, pikresh me shkollën të ndet baletit, këto janë zënset e tua. Po, këto janë kuklat e mija, kështë të duat i quaj. Është një performancë që kemi pas për festën e Bajramit. Po, realisht këto janë burim energjie, janë gjithë shka imja. Edhe tani që isha një periud në Istanbul, shikoja vetëm videot, sepse kisha lënë stafin këtu që punante. Edhe gjatë gjithë kohës, thëja kur do këthejem se... Po më kishte marrë atë shumë mali për to. Edhe tani që jam vej, jam shumë e lumtur. Oke, këto janë vajzat për cilat po flasim, po ndërkohë e ke fillu, a fillime në shtruktimin në balet apo në aktrim? Kam fillu njëherë si kërcimtare, do më thënë kërcimtare e valeve populore. Pastaj vazhdova studimet në Tiran për koreografi. Aty pastaj filluan u hapën të gjitha dyert e mundshme edhe ja ku jemi sot. Po, do ndalemi tek një sukses tjetër që tash më së fundmi ke arrit të shpikresh pjesëmarrja jote në një film turk. Ke depërtu e jashtë kufive kosovare dhe ati shqiptar, si rrezë gjithë kjo për ty?
Po kur jep çik prej pejes, normalisht sukseset janë të garantuara. Për te isha kave, normalisht ka qenë pune jashtëzakonshme. Nuk e kam pritur që të ndodhi. Thjesht është ajo energjia ime që kur fokusohem tek një gjë, o e bëj, o nuk e lejtë. Si lindën kontaktit e para, si tirdi ruli? Gjithçka ka qenë përmes audicioneve. Okay. Unë përfundova një audicion i cili rezultoi i suksesshëm. Pastaj ishim gjatë gjithë kohës për shkak se gjuha ime turke nuk ishte në si më thon në nivelin e duhur ku duhet të shfaqet. Edhe ishte realisht shumë fat sepse skenari që na kishte ardhur ishte skenar i një vajze që ishte gjysmë turke dhe gjysmë shqiptare. Okay. Edhe direkt më kanë kontaktuar, por më kanë kontaktuar vetëm 2 ditë para fillimit të xhirimeve. Okej. Okay. Unë nuk isha fare përgatitur, direkt mora rrugën për Stamboll. Nuk e di asun si kam xhiruar, tani që ka kaluar një vit, pothuajse, më duket komplet si ëndër, sikur nuk e kam jetuar atë periudhë, sepse ka qenë ndoshta shumë e ngarkuar edhe duke pas kujt mendoj shumë edhe tash është shumë momenti. Ka ardhur dhe unë thjesht po shifja çfarë po ndodhte me jetën time. Domethënë thjesht më duket sikur po e shifja veten në një televizion. Aq ishte shumë spontane, edhe gjërat kur janë spontane janë akoma më të bukura. Po shohim ndërkohë edhe provat që i ke mbajt lidhur me këtë rol. Do ndalim i pak te roli, përmendje që roli i përket një vajze gjysmë shqiptare, gjysmë turke. Ka ndihmuar ndoshta kjo pak edhe tek pjesa e gjuhës, ka qenë favorin tonë, kështu që duket se je shumë e fat. Absolutisht shumë e fat. Të luaj rol kryesor në Stamboll nuk është pak për mua, sidomos roli imi i parë. Po. Roli imi i parë atje. Ka qenë një eksperiencë e bukur shumë, por mund të them që po ka qenë absolutisht fat sepse skenari ishte duhet të thuaj domethënë me aksentin e Shqipërisë, nuk më duhej shumë që të punoja, madje kur flisja me regjisorin si ta bëj këtë më mirë, më thoshte jo, thjesht lexoje, mësoje përmendesh edhe ashtu futo sepse tek neti ngullan shumë bukur. Edhe unë thash po mirë, mos. Ti ke pas fatin që edhe ke studiu në Tiranë, atë shumë e vështirë sa më kanë thënë njerëzit. Për të ishakave, domethënë ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme. Stafi atje ka qenë të bëj një lloj terapie para se të futesh, sepse normalisht nuk është e vështirë, sepse po bën film për jo për 2 milion banor. Po, aq më shumë kundërshta tashmë e shoft edhe filmat mirë, po edhe seriale turke kanë kap tregun e botës edhe janë platformën Netflix edhe shumë platforma të tjera. Këtë nuk e dinim ne që në fillim, do më thënë që në qoftë se filmi do të tregoj i sukseshëm, kishim kontrata që mund të shfaqe edhe Netflix edhe pastaj tjesht ideja që unë vija nga një shkollë, nga një televizion, kisha punuar pak po, fillojsh direkt në Netflix, do më thënë ishte... Jo në e punë masa të atila. Do më thënë shumë e vështirë. Tjesht të mendoja ishte... Psikologikisht duhet e kisha shumë kuraju për ta përballuar, por shkoj mirë. Filmi nuk ka dalë akoma, po presim tani të ketë atë bujën e madhe, atë galan e madhe. Tematika e filmin përgjithsi flet për një histori dashurie për çfarë? Po, janë të temat të dashurisë që shfaqen, do më thënë, të filma turk. Unë kam rolin një vajzë jo e busheshur, jam super serioze, super e tensionuar, sepse kam atë mentalitetin shqiptar që gjëra duhet t'i qoj deri në fund. Kam përfunduar studimet në, po flasim për rolin tani, kam përfunduar studimet për bujqësi, edhe doja pa fund që të krijoja një biznes atje. Pastaj këto mentalitetet, që mentaliteti i turqisë dhe i shqiptarëve është pak a shumë i njëjtë, që vajzat nuk lejohen të punojnë, do me thonë duhet rinë të bëjnë ato punët e shtëpisë. Edhe unë kisha një konfrontim të ashtë të madhë me vlajnë tim, dhe në një moment që unë dashurohem edhe për disa këto nuk do jo të regojt gjitha, sepse të vini tashin i filmin. Duhet me shiku filmin. Okej. Disa aktorë me cilët ti ke luajtur për kra, ishim dalë të kamerat me i përmend pak edhe personajet e tjena, janë aktorë të njohur? Janë aktorë të njohur për Turqinë, kurse njëra është njëra nga aktorët kryesore, është absolutisht shumë e njohur, ka luajtur të telenovelat më të famshme, të cilat janë transmituar në Kosovë. Kurse pjesa tjetër, do më thënë, kanë luajtur, kanë eksperienca, por
Nuk janë shumë të njohur këtu tek ne. Okej, Tringa, a si ka qenë për ty e gjithë kjo për vojt punosh me ekipet të atila, që profesioniste, dhe ndërshta edhe trajtimi, si që tha edhe ti që të është bërë duket pak si në ndër. Unë dallojmë shumë asaj përket pjesës kinematografike tonës, me qenë se nëse shohim edhe filma tonë dhe serialet, po ka suksese edhe jashtë vendit. Mirë po që ndërshta kjo pjesa teknike, teknologjike, të mbëritur atje na dallojnë. Absolutisht, ajo është industrinë vete dhe nuk daton para 2 viteve. Është e kamotshme dhe gjithçka mund dukej shumë e çuditshme sepse gjithçka ishte në vendin e vet, skenari, kishim asistent regjisor pafund, trajtoheshe fikse sikurse një aktore e përmasave botërore, do thoja unë. Ndjesh e vlerësuar, në momentin që ndjesh e vlerësuar, absolutisht që ti punën do e bësh në mënyrën e duhur, sepse ke përgjegjësi më të mëdha mbi supe. E se ka qenë atë punash ke udhëtu gjatë gjithkohës, kur veç ke marrë pjesë në audicionu më pas e more në rolin kryesor, ke vazhdu një kohë me qëndru atje në Stambull, apo? Në fakt, gjerimet e filmit ka ndodhur në gjatë muajit korrikt, kur unë kisha marrë pushimet, edhe të tashë edhe më herë që ishin 2 ditë për para më kishin njoftuar për gjerimet, sepse ashtu ndodhen shumë shpejt gjërat për pjesën e lokacionit që ata kishin marrë me qëra për të për të gjiruar, edhe ishte absolutisht shumë e shpejt. Pastaj isha me pushime, e shfrytëzova komplet një muaj, qëndrova atje, dhe pastaj u riktheva prapë. Kurse tani që jam në Stambull, kam filluar një kurs atje, akademi më mirë të themi, i cili është pothuajse vetëm për pjesën e kinematografisë. Do më thënë që të formojmë akoma më mirë dhe ti një akoma më mirë ato detajet e fushës. Po, të kanë dimu pikrisht kjo rol që ke marë të qasësh edhe në këtë akademi edhe të vazhdojsh profesionalisë. Absolutisht, kjo më ka hapër pastaj rrugë, do më thënë, përfundova filmin, edhe pse filmi akoma nuk ka dalë në tregë, bjën po me sa po shopë, po duke me sukses një atje dhe ju kam pëlqyër të themi industrisë, kështu që po presim. Kur zhvillohet gjarja, ku kanë qenë gjirime, nëse i mbajnë mend ato emërtimet e vendeve. Ok, këtyre shumë në kohë. U bën një vit edhe. Ok, kanë qenë ndoshta në zona më rurale. Po, sepse unë vija nga një vend jo i zhvilluar. Dhe për këtë arsye kisha ato dëshirat e mëdhaja për të arritur edhe për të zhvilluar një biznes atje. Ishte një vend në Stambull, është në kufi me Bullgarinë. Atje kemi gjiruar në Ponari i Sarë. Ishte një vend shumë... Edhe vendi ka qenë shumë sfidues, sepse nuk isha mësuar me fshatin. Kishte kafsh, për shembull, unë nuk jam fare tipi kafshve. Edhe gjirimet i kisha me disa dele, me disa... Edhe rolin e ke pas si një studentit që studion bujtësin, gjithë shkat lidhe me përshatit. Edhe ishte absolutisht, përtej seriositetit, kishim backstage që kemi qeshur pa fund. Kanë qeshur pa fund me mu, sepse ishte një moment ku unë u sheja kafshet, edhe thoja, më tha regjizori, je në regull, sepse kishim atë u trajnova që po jam shumë okej, do e filloj tani pjesën, edhe në momentin që bëhet ajo, qak, kafshët kishin shumë frik, e pjesht e digi i kam të lutëm a dërgat backstage-in, sepse jam mund duke vrapëm me kafshët. Ishte moment shumë i bukur, po e kujtoj si një përvoj shumë të mirë, pavarësisht që ka qenë engarkuar. Si pritën aktorët e tjerë, të reaguan për kraje, më kam pritur shumë mirë. Jebin shila. Më kam pritur realisht shumë mirë. Do më thënë, asë vetë nuk e kam pritur që do kem një loj mikpitje, sepse unë vija nga një vend tjetër edhe Turqia me një popullësia që të madhe, kam mjaftu shumë aktor që të vija dhe unë një kosovare atje. Por realisht, ndoshta energjia që kemi përquar të kënjëri tjetëri e bëri punën akoma më të letë. Po, emrin që e ke në rullë? Tek filmi, Almira. Po, mirë, tani nuk do i zvëlloj gjitha, se do vini edhe pak tek filmi. Almira, në mbetit shumë qka me zvëllu gjatë filmit, kështu që e prisim vetëm ndështëta kur të da ketë edhe filmi premjiren, edhe pse jo të mos të ashojmë. Do ndalimi edhe tek një pun tjetër që ti tashmo e bënë, është edhe pjesa e regjisë, si një regjisore shumë e re. A si është ti bësh gjitha këto në të njëtën ku? Përfundimi i universitetit, do më thënë master, kam studiuar për regji televizioni spektakli dhe teatri. Ka qënë
edhe ajo në sfidë me vete, sepse dhe punoja edhe të njëjtën kohë dhe studioja. Nuk kam lëvruar shumë tek pjesa regjisë sepse nuk kam kohë. Por koreografia mund të themi që është pak a shumë regji, kështu që un pak a shumë bëj regji me fëmijët e shkollës së Dance with Ring. Kështu që përveç që nuk kemi fjalë, aty kemi lëvizje, kështu që është pothuajse e njëjta gjë. Tringa, a si do vazhdoj, si do rrjedhë dhe gjithë karriera jote rrugtime, cilat janë planet tua, qofshin avazhata, avat shkurta, pas pjesëmarrjes në këtë film, a do vazhdoj punën edhe bashkëpunimet me produksionet atje? Vjo sa mund të ndodhi që pas 2 ditësh mund t'ikit në gjëroj serial tani, do të të nalë okay. Spontane, po vinë gjëra. Ke marrë ofertat e tjera, kemi marrë, po me qenë se tashma atje vazhdimisht ke kontakte dhe me projekte, të cilat i kemi lën pesu, nuk ka asgjë diçka konkrete, por me qenë se përja jetoj tani atje, gjërat janë më të leta, sepse jam në kontakt të përditshëm me regjisorët, producentët, edhe është absolutisht akoma më e lehtë për mua depërtimi. Tani thjesht nuk kam ndërprtuar thjesht. Kemë marrë oferta konkrete? Kemi apo marrë, jena shërte me sipër? Kemi mirë. Okay. Por nuk do të zvoloj shumë. Ka ndonjë marrëveshje konkrete? Si jeni ju, a jeni mirë? Ka marrëveshje, po besoj janë vështira me arrit është ta kontaktit vetë se i ke nisë dhe i ke fillu. Është e vështirë me i mbajt këto kontaktit të ringa? E vështirë nuk është, për mua, po flasë. Sepse unë e kam shkelur tashmë. Nuk e di të them më shumë pastaj. Është industri ajo dhe kur e bën me pasion mua më duket sikur nuk un jam lindur për këtë punë dhe nuk di bëj punë tjetër. Pastaj cilat janë synimet e tua atje? Tani e vjosa shumë ke kërkesa ti, nuk do të zgjoj. Po për këtë janë intervistat. Momentalisht kinematografia turke është synimi i radhës. Pastaj po hapa dhe Hollywoodi, pse jo? Pse jo, është një pitur. Okej, Tringa, faleminderit shumë. Okej, e kemi edhe diçka tjetër. Para se më shkëput, është buri i gruas sime. Po, kjo ka qenë një shfaqje të cilën e kam realizuar në përfundim të vitit të dytë, do më thënë diploma ka qenë me këtë shfaqje. Kam qenë edhe regjizore dhe aktore, punë shumë e lotëshme, por kam pasur aktorë shumë të mirë në krahët, që realisht më kanë ndihmuar pa fund, Juliani dhe Kleardi. Pastaj ka qenë edhe balerinë Danja. E kemi shijuar pa fund edhe këtë proces pune. Tani që po e kuptoj edhe që mi sollet gjitha ndër mend, them, nuk po e kuptoj asë në vetë moshën time. Realisht ka qenë komplet periudhë shumë e bukur edhe kjo. Cila nga këto tri atë flanë më shumë, aktrimi, pjesa e regjisë? Nuk e di, do me thonë, tek se cila kur futem jam komode, nuk ndjehem as pak keq, do me thonë, të gjitha i bëj, por aktrimi ndoj dhe qëja pak më shumë këto kote fundit, më shion më shumë. Aktrimin, tek pjesa aktrimin, tek roli, po më kujtohet edhe një pjesë që aty ke përmend që do kesh edhe një rol ku luan shoten, do jetë e vërshirë. Po, e kërcejmë edhe shoten. E kërcejmë edhe shoten, kështu që ta manë minë, është palaqin një vajzë me përjarje shqiptare, me shumë detaje përveç aspektit në shta familjar, kulturës, traditës, që e përqon të ekrollit, është edhe pjesë cilat në identifikojnë e vesi popull, në shta edhe veshja, edhe shumë shka tjetër. Veshja në më të në kështë eksperiencë edhe më e ombër, në shta kjo për ty të kjo pjesë. Absolutisht, kur kam kërcyer shoten, qëfar do një aktor më shumë pastaj për Kosovën edhe për Shqiprinë, për fasojnë në një vend. Qëfar tanë për vazhdimin, me qenë se shumë pjesë kulturës si kemi edhe në gjashme me popullin tërë? Ju pëlqeu shumë muzika, sepse muzika realisht, muzika shotës është perle, vërtete, dhe pastaj edhe kërcimi im nuk ishte keq, do më të njështë e mirë. Që ka shiu? Po pa e shiuan pa fundë. Edhe unë kam qenë gjatë gjithkohës në atë fazën e montimit, dhe më thënë si do ndodhi kjo, përzihesh edhe aty, si kurse një gocë pejes. I Tringa, faleminderit shumë për kohën që dha këtu te Zoja. Patyshim që do shihemi sukseset e rëndë, sepse ju mos na hara. Jo, as pak. Edhe nëse a ki suksese shumë të mëdha, patyshim që do kesh hapësirën e duhur. Të falenderoj shumë për ftesën edhe është gjithmonë kënaqësi. Edhe kënaqësia jonë është po ashtu.